Gentianën edhe Margeritën këtu, për miqtë atë, ishte një lloj përzgjedhje mjaft interesante edhe ndërthurja e kasës së aktorëve. Ka patur një brez të ri prezent me interpretimin e tyre, sikurse edhe emrat mëdhej që kanë shkruar historinë e kinematografisë shqiptare. Si ishte për ty kjo eksperiencë? Një eksperiencë edhe me Robert Drenikën, me brezin e ri të aktorëve, si e keni gjetur veten ju? Ishte kënaqësi. U gëzova shumë. E falenderoj Zotin Spartak, më besoi këtë rol. Sepse më qoj në malin dhe nostalgjin e kinosutës që ka qenë një industri, do thoja një pun e madhe në dashurime për kushtim të jashtë zakonë shumë, është punu në atë kinostudio. Po, më bëri për shlipje skenari shumë, kur e mora, më gëzova shumë, sepse bikur në kinostudio kemi gjurua film me skenar të mirë film. Kushe kjo skenari ishe marrë nga një roman, i Fëtos Kongolit, i cili ka bërë disa romanet shumë të sukseshme këto 30 vjetë. Dhe unë e kështë lezuar para një 2-3 vjetëve këtë, dhe më kështë bërë për shtypje. Ishe raporti mi disë brezave, shumë interesante. Eshtë filmat duhet i kapin këto tema socialen, kemi nevojme në temë. Familjen shqiptarët e kanë shumë të shenjtë, dhe vazhdojnë ta kemi, po për gjerat që kanë ndodhur duhet të apranojmë, edhe janë të rënditur, ka bënde, dhe thanë të drejtëm. Unë jam një nënë që kam tre fëmi, një e kam në Amerikë, se emigracioni i bëri, ka qeni dhimë shumë për shqiptarët, për ka bërë punën e vetë. Edhe është larkë. Njeri është këtu po mere me biznes, për kam dhe vajzën që është gjyqtare. Janë të zënë me punë shumë, dhe pak rralë ke prindrit. Prindrit ka nevojë. Me aftonë për syrit e t'i shikojnë njerë. Në kanë jetë një vajzë që të ndimojnë, në shërbesi dhe mos mua se unë jam e sëmura. E më shoj që shërin ka të dyta, i është më zbrete. Dhe nga i që unë nuk në njitë shkallë dhe shkryem letra me njëre tjetë, është një gje poetike, dhe të soja shumë e bukë, mi disë dy pleqeve që mberen vesh me antë letrave. Shprejnë atë kujtesi, dashurin, dhimësurin, shumë gje e bukur. Edhe kjo, shërbysha në ndimon shumë, kanë gjithë një vajzë shumë të mirë, kje lotë një aktore talentuar në karë nga shkupi Gentiana Ramadani, vajzë talentuar, unë e duhet të më duke të kur është vajzë a ime. E shumë vajzë e bulur në punë, pa fjallë, këshu e mrekullushme. Edhe mirë po, ne të dy pleqët vdesim në dorën e kësajtë, kur vinë fëmijët ne imit në barumë. Është e vërtet e dhimshme, po është e vërtet. Janë histori që ndështë e ishojme dhe në përdiqëmëri dhe publiku mundet të gjithë vetën në një forma për një tjetër. Po i jetojmë me i fjallë. Janë moment që realisht i jetojmë. Me gjithatë një e veçant që ka të bëj pikërisht me rolin e Gentianës, unë jam e bindu që edhe për ty ka qënë gjithashtu një eksperiencë shumë e bukur pjesëmarja në këtë film, por është pak për e sigur që roli ytë është pikant, ta quajmë kështu, dhe vjen nda një shoqërie që është në zhvillim e sipër, nuk mund ta quajmë më tabu formën në cilën vjen roli ytë, por si mendon ti se do të pritet? Çfarë komente shkëndon?